Unë jam e sigurt që ju që më ndiqni mua nuk jeni nga ata që merrni spatën edhe vrisni gruan. Edhe pse nuk është asnjëherë për të thënë jam e sigurt, për shembull, më mori një ditë dikush në makinë, një taksist, ndalova rastisht, ai po filloi më tregonte që më kishte parë, ndërsa flisja për atë rastin e tmerrshëm në Itali dhe më tha, "Shumë mirë bëri ta që e vrau." Shumë mirë thash, me nder tani, tha në burg, me nder, tha, e qoj nderi në vend. U sqaruan pasaj që vrau vajzën, jo gruan, por a ishe i sigur që sido që të ishte, a ishte me nder. Kështu që do duhet që edhe unë si gazetare, edhe shumë si unë, ta bëjnë këtë, të tregojnë që ata që janë në burg nuk janë me nder, ata janë me qeder, janë mbyllin një jetë atje jashtë, po mbyllin dhe jetë në tyre brënda, ata janë të marë fundë. Ata nuk i pret asgjë e mirë, askush jashtë nuk i shpall ata erojnë. Përkundrazi, kriminal, psikopat, okej, në njësi taksisti që më mori mua dhe mund thot mirë bëri. Po edhe, që apëhim punë ati që kjo tha mirë bëri, kjo vazhdojnë në jetën e vetë, në shpinë e vetë, pa më bonë merë telefon gruan e ti dhe i thot, nuk e kam mbyll telefonin, po mbyll gabimisht, se këtë bëri në fakt. Ishte mbyll telefonin gabimisht kërë mori grua dhe u sqarua. Prandaj, mos vrisni, pra ta që janë jashtë dhe janë punë tyre, dhe i bënë si të fortë. Mos e bëni këtë. Askush do t'ja di për ju, ju nuk jeni eroj, jeni të haruar, jeni thjesht njerëz të haruar, jeni një lajm që zgjat 3 minuta, 3 sekonda, jeni të mbaruar. Asnjë gjë që bëni ju nuk ju bën eroj, përkundrazi. Ju bën viktima të krimit tuaj. Jeni viktima e dytë, përveç atij që keni vrarë. Sekondë djali që mori hak për vllain, është një viktimë tjetër. Kur ti çje tragjike ka pasur ai njerëj me dorë të humbur, nuk e di, mua më erdhi në mendje kjo mundësi, që ai ta ketë humbur dorën në kukës, kur serbët minuan kufirin, kukës trapoj. Askush nuk flet për atë histori. Ma i quajmë normale, na minuan ata, na vdiqën ca njerëz. Shumica u sakatuan në fakt sepse ishin të tilla minat që u vendosën, siç tregon general Kudusi Lama, minat të tilla që të prisnin qymtyrët. Pse katuan shumë fëmijë në atë kohë, sepse ata ishin më kuriozët, ata luanin, ata lëviznin, atyre nuk i thuaj mos, po edhe barinj, edhe njerëz të tjerë pati viktima, Shqipëria nuk mori kur dëm shpërblim për jetët e humbura dhe jetët e gjymtuara. Njëri prej tyre mund të qetë djali që erdhi nga Italia, të merrte hak dhe të vinte deri në vend. Po çan deri more? Çfarë deri? Ti je në kërkim, do të kapin derisa dali ky koment. Je në burg, je i marr fund, dy familje mbyllën dyer, dy vëllezër të vdekur, nga ana tjetër një vlla në burg e një vlla në var, asgjë. Çfarë po lini pas? Çfarë deri? Çfarë fjalë të mirë? Asgjë. Vrasja e vllait tënd është tragjedi. Është një tragjedi që unë mendoj e ushqen politika. Jug dhe veri u rrethin në ushqen politika dhe media e keqe. Dhe politika e keqe. Ai vdiq në sy të fëmijës, por një gjaknëse tjetër që vajti të mbrojë me armë, këta marrin armë të mbrohen. E vetëm arsye është arsye tim, arsye për të mbrojtur është fjala. Sidomos me një budallaq që të vjen përballë dhe thot një budallik. Ço ti shpjegosh atij? Ik, largo. Por po shtohen rastet realisht të gjaknëzësisë dhe të besimit që ekziston një parajs për ata që marrin vend deri në vend. Nuk ekziston asnjë parajs përveç se një vend që quhet hares. Nuk është parajsa, është haresa, humbja, humbtira. Asë që i shtu kërë i marë fundë sa për bëmë këtë.